Nuk kam shkelur ligjin, kam ndihmuar qytetarët të bënin aplikimin për vizë. Këtë qëndrim bajti përpara gjyqtarës së Tiranës Miguel Alaska, i arrestuar i 30-vjeçar Renato Nasto, akuzuar se gjente aplikant për vizë amerikane dhe i mësonte të mashtronin për të dhënat e tyre me qëllim të përfitonin vizën. Sipas policisë, në rast se viza merrej, iriu me origjinë nga Korça përfitonte 10.000 euro dhe këtë kanë arritur të faktojnë edhe përmes simulimit e në rast se të interesuarit si kishin barat, lidhin kontrat borgji. Por para togave të zeza, Renato Nasto tha se ka marrë nga 100 në 150 euro nga qytetarë të cilët i ndihmonte të plotësonin të dhënat dhe dokumentet e nevojshme për të aplikuar në ambasadë për marrjen e një vize me afat 10-vjeçar. Aktualisht punoj si taksist për të rritur të ardhurat e mia, është shprehur ai. Bashkë me 30-vjeçarin që akuzohet, në krye të skemës së mashtrimit dhe falsifikimit, u lanë në burg edhe 3 djem, Claudio Lecini, Klaus Kapedani dhe Gjemal Seseri, të cilët ishin lidhur me Naston, të ndihmonte kundrejt pagesës për procedurat e vizës, duke kuptuar se kanë shkelur ligjin. Burimet thanë se brenda seancës ata kanë kërkuar ndjesë për një vajzë që gjithashtu dyshohet të ketë rënë në rrjetën e Korçarit, Klea Prifti. Gjykata e Tiranës caktoi masën e sigurisë, arrest në shtëpi. Iriu përdorte një faqe Instagrami për të komunikuar me aplikantët e ku reklamonte foto të pasaportave të shqiptarëve që përmes lidhjes me të kishin marrë vizën amerikane. Korçari mësonte të falsifikonin të dhënat duke i rritur kualifikimet dhe specializimet, nga sa i kishin në realitet aplikantët. I thoshte se kishte njohje të brendshme në ambasadë dhe shoqëronte deri tek intervista në udhëzime si t'i përgjigjeshin pyetjeve.